qëfar ndodhi i mbështetësi numër 1 i Donaldit darkon me Ilirin. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Gjë qëndrimi në Big Brother VIP, Donaldi kishte mbështetës së madh aktorin Blerim Destani, ma dje ky i fundit i dërgon të dhurata pa fund brënda. Kështu Donaldi u kthye edhe në imazhin kryesor të linjës së tij të veshjeve. Ma dje dyshja janë takuar dhe pas përfundimit të spektaklit, teksa para disa kohësh u fol se mes tyre mund të ketë një krisje, por deri tani asnjëri nuk ka reaguar publikisht për këto zora. Megjithatë, kot e fundit Blerimi ndodhet në Iran për të zgjeruar një film të ri dhe ajo që ka befasuar është se nuk ka takuar vëllezrit veshaj, të paktën jo deri tani. Përveç se nuk ka takuar Donaldi, Blerimi ka darkuar me kundërshtarin numër 1 të tij, Ilir Shaqirin, ku i pranishëm ishte dhe Ermal Mamaqi. Mbetet për të parë nëse Donaldi dhe Romeo do të ftojnë Blerimin në emisionin e tyre më lërë të flas. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.